Komuniteti I Dukagjinit është bashkuar me kërkesën e rindërtimit të rrugës prej Kalpult Shosh, breg lumi Theth dhe në vazhdim, dhe me lidhjen me Lek Bibajt. Për këtë qëllim ata zhvilluan për drekën e së hënës një protestë paqësore para bashkisë dhe prefekturës së Shkodrës, për të dhënë mesazhin se janë të bashkuar në këtë kërkesa dhe institucionet duhet të ndërhyjnë për të marrë zgjidhjen e duhur për këtë projekt. Në finale, sipas organizatorëve, ky projekt duhet I kthejë lidhjet historike të Gjakovës me Shkodrën. Spari të bëhet unaza e Dukagjinit, duke u lidhur fshati Theth me të gjitha fshatrat e tjera Dukagjinit dhe me Shkodrën, pra të bëhet unaza e Dukagjinit që shkoj rruga nga Prekali tek në Breglumi, qendra administrative gjithë Dukagjinit, dhe më pas shkoj me Thethën dhe të bëhet kjo unazë. Më pas faza e dytë duhet jetë lidhja e kësaj rrugë me fshatin Lek Bibaj të Tropojës, me Tropojën dhe më pas me Gjakovën, për të futur në zemrën e Alpeve Shqiptare dhe për të mundësuar ngritjen dhe ripërtëritjen e gjitha këtyre banesave, dhe pse jo shëndrimin e shumë banesave, një pjesë të mirë gjitha banesave ekzistuese që kanë qenë, që sot janë duke u braktisur, të shembur, duke u azgjësuar thuajse, dhe për ndërtimin e shumë bujtinave, për t'i dhënë krah asaj zore, për t'i dhënë jetë asaj zore, e cila sot është pothuajse e shkret. Po të ndërtohet kjo unaza, siç thamë, Gjakovë Shkodër nëpërmes Alpeve, është një mrekulli e madhe, sepse është një hyrje e re për Shkodrën, për plazhin, por nëpërmes parajsës natyrës, si thonë, nëpërmes Alpeve. Nga bashkia protestuesit kanë marshuar në drejtim të godinës së prefekturës dhe qarkut të Shkodrës, ku në emër të komitetit organizator, kërkesat I ka lexuar Luigj Mila. Populli I Dukagjinit kërkon të merren masat e nevojshme për ndërtimin dhe asfaltimin e segmentit rrugor që lidh njësitë administrative të Pultit, Shoshit dhe Shalës, duke filluar nga fshati Prekal, në përputhje me normat e miratuara nga autoriteti rrugor shqiptar. Të fillojë mirëmbajtja rrugës ekzistuese derisa të nisin punimet për rrugën e re. Të informohemi mbi të vërtetën rreth projektit, nëse ka pasur një të tillë në 30 vitet e fundit, fondin si dhënat teknike dhe inxhinierike që lidhen me rrugën e Dukagjinit bazuar në ligjin 1119 për drejtën informimin ku thohet. Çdo person gëzon të drejtën e njohjes me informacionin publik. Në vazhdim protestuesit janë dalur tek busi Nën Terezës në qendër të qytetit të Shkodrës, ku kanë ndezur qiri në kujtim të 52 viktimave të aksidenteve në rrugën e Dukagjinit ndër vite. Rruga Prekal Pult Shosh breg lumi për të lidhur me Thethin është 32 kilometër. Me ndërtimin e saj krijohet unaza e madhe turistike Alpeve në Shkodër, Theth Koprik Shkodër. Gjithashtu kjo rrugë lidh 31 fshatra deri në Nika e Mërtur.